Želim da prijavim smrt mog dede. Moje saučešće. Hvala. Da li imate njegovu ličnu kartu? Da, imam. Izvolite. Da li imate vašu ličnu kartu? Izvolite, hvala. Treba li još nešto? Treba mi potvrda o smrti. Në komuna bëhet edhe regjistrimi i vdekjeve. Në dialogun që e kemi dëgjuar është përdorur shprehja Moje saučešće. Në varësi nga gjinia do të themi Pokojnik. Pokojnica. dhe shpesh përdorim shprehjet siç janë. Sahrana. Matična knjiga umrlih. Primite moje saučešće. Moje saučešće.